Sot Tirana ka një model ekonomik të bazuar kryesisht e ndërtimit dhe shërbimet të cilësisë të ullët. Ne duam të kemi një qytet që është sa më i diversifikuar nga pikpamja ekonomik, dhe unë duam ta nis me një çështje që nuk para përmendet fare, edhe që duket komplet periferike, që është fshati. Bashkia e Tiranës ka edhe, si thua, zona rurale që për cilat nuk flet askush. Ne dim shumë mirë që infrastruktura, si për të jetuar, si infrastruktura ekonomike, fshat është gjete katastrofike. Ne kemi takuar sa duhet fshatar këto, dhe na thonë që me nuk kemi çfarë vadisim tokën. A si mundi të jetojmë me bujqësi një njerëz që nuk ka me çfarë vadit tokën? Se mirë thot, për të pirë ujë nuk na sjell bashkia, do hapi një puzë vet. Për të vaditur tokën nuk e bëjmë dot të gjë. Nga ana tjetër, a e dini ju që në Tiranë ka vetëm një pikë grumbullimi për prodhuesit e vegjël dhe ky është monopol privat. Është njëri që e ka ndaj nga Tegu. Dhe ai situar tarifon sa ti do të qejf. Dhe sigurisht fshatari i vogël që sjell produktin e vet aty, do të paguajë shumë dhe sigurisht do të fitojë pak. Do të shtrepyte, pse nuk bën bashkia një pikë grumbullimi publike, një treg të tillë me tarifa shumë të ulët për prodhuesit, që kësaj të nxitet prodhimi rural. Nga ana tjetër, ne kemi propozim besojën më interesantën e mundshëm për zonat rurale të qytetit. Quhet nga ferma në shkollë. Ne duam që në shkollat e qytetit zonë si të rrinë me orar të zgjatur, deri në orën 4 ose 5, siç ndodh në vendet perëndimore, dhe të hanë një vakt aty në shkollë. Dhe vakti të gatuhet me produkte vendase, me produkte të lokalitetit. Dhe kësi soj ne nxisim fermerët e bashkisë të Tiranës për të prodhuar më shumë, sepse do prodhojnë edhe ushqim për shkolla. Të gjitha këto janë masa që lidhin fshatin me qytetin, lidhin shkollën me zhvillimin rural. Ju fola pak më herët për, si thua, nxitjen e një ekonomie novatore. Ne duam për shembull të krijojmë në Tiranë një lagje novatore, një lagje le themi të kulturës, një lagje le themi të shpikjeve të filozofisë, të festivaleve letrare shumë çka tjetër. Pra të krijojmë modelin e një, si thua, ekonomie ku inteligjenca bashkëvepron dhe prodhon të mira. Është roli i bashkisë ta mbështesë një projekt të tillë dhe le themi të ofrojë lehtësi fiskale të tilla si përmarrjeve. Pra nuk kemi pse ne ta orientojmë zhvillimin me doemos të ndërtimi, kur kemi shumë çka tjetër, industria nga ana tjetër. Do thënë, Tiranë sot, si shumë kum tjetër, ka një industri tekstile. Dakord? Dhe po të pyesni edhe punëtorët, edhe supermarketet, do thonë që sektori është në vështirësi të mëdha. Do thënë, ndjejnë haraçin e korrupsionit, e shpeshere taksave abuzive, ne kemi mundësi, sigurisht bashkia jo shumë, por përsëri dhe bashkia ka një rol që të nxisim ata sektorët e ekonomisë që jo vetëm të prodhojnë më shumë, por të prodhojnë dhe më mirë, të ngjiten në zinxhirin e vlerës, në mënyrë që ne mos bëjmë vetëm punët e fundit, që kushtojnë pak dhe që punëtori paguhet pak. Pra kemi mundësi të bëjmë shumë çka, ta transformojmë qytetin, por çfarë do kjo? E para njëherë do ndershmëri. Kush mendon për të vjedhur nga mëngjesi në darkë, asë çan kokën që të ketë plane zhvillimore. E dyta do seriozitet, e treta do të mendosh në mënyrë vizionare, të, si thua, e të planifikosh, e të bësh strategji zhvillimore. Po ju them, deri më sot, ata që e kanë pasur pushtetin në Bashkinë e Tiranës, në këto 8 vjeçar, para 12 vjetësh, para, ku di unë, 20 ca vjetësh, kanë bërë të njëjtën gjë, kanë menduar nga mëngjesi deri në darkë, si të vjedhin dhe si të riprodhojnë veten e tyre në karrige dhe asgjë tjetër.